Të zjalize, ashtë gati? Që edhe pak, e di që nuk pëtë pritet zemër, për që u kry. Ua, sa mirë ko ka qelë. Po shoni rrugë, gjatë rrugës ki me bleni paketim dhe voli princ kafe turke. Ki me ha paketimin dhe në qofë se mrenda paketimit shkruat, urime keni fitu. Qka ko me fitu? Po shon shumë shpërblimet bukra. Ki me fitu set filxanash, ormuri, tharse për flok, mikser, mikrovan, skutera. Tjetër? Mendoj një dëshirë. E mendova. Që, Peugeot 208! Ue, devolli princ kafe turke çdo muaj dhuron ka një Peugeot 208! Urime!